Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit në Kumanov, në bashkëpunim me organizatën e mirënjohur gjermane Muslim Helfen, këto ditë implementoi projektin e dimrit në komunën e Kumanovës dhe Tlikovës. Projekti në fjalë përfshin drupër ngroje. Në projekt u përfshin 55 familje skamnore nga komuna e Likovës dhe Kumanovës, sipas përfaqësuesit që sa asë në Kumanov, Hamdi Nuhiu, projekti në fjalë ka rrjedhë në mënyrë të suksesshme dhe nga popullata është pritur me sinqeritet më të madh. Projekti dhe avancimin të Kumanov, në bashkëpunim me një shoqatë gjermane, Muslime Helfen, me rasin e dimrit 2013, kemi vendosur të shpërndajmë dru për ngroje për familjet skamnore në Kumanovës dhe Likovës. Me këtë rast janë përfshi 55 familje nga komuna e Kumanovës dhe Likovës, të cilët janë përzgjedhë prej ekipit Qendrës Solidaritet dhe Avancimit Kumanov. Se projektin në fjalë përfshin 328 kubik dru për ngrohje, ose 6 kubik për një familje. Oke, shpresojmë që ki bashkëpunim të vazhdoj e viteve tjera, pasi që kjo organizat kam bështetë e projekte tjera të Qendrës Solidaritet dhe Avancimit Kumanov. Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit në Kumanov shpreson se dhe vite tjera, njëti projekt do t'implementohet në Kumanov dhe komunën e Likovës.